Atmosfera festive e ditës së verës përfshiu dhe këtë vit Mallakastrën, duke e kthyer qytetin në një qendër të gjallë argëtimi, muzike dhe tradite. Përgjatë bregut të liçenit të Ballshit, qytetarët të gjitha moshave janë bërë pjesë e aktiviteteve të shumta të organizuara nga bashkia, duke dhënë festës një gjallëri të veçantë. Programi i kësaj dite ka nisur që në orët e para të mëngjesit me panajirin e shkollave art dhe zeje. Konxënësit kanë ekspozuar punimet e tyre kreative dhe kanë sjellë një copës tradite dhe talenti për vizitorët. Festa ka vijuar me aktivitete sportive si ndeshje volejbolli dhe gara me biçikleta, të cilat kanë sjellë energji dhe emocione për të rinj dhe sportdashësit. Një nga momentet më të veçanta ka qenë ekspozita e makinave retro dhe parada e motorave nga Vespa Club, që ka tërhequr vëmendjen e shumë qytetarëve dhe vizitorëve. Mes pjesëmarrësve në garën e motorave retro ishte dhe aktori Marius Dervishi, i cili u shpreh emocionuar nga adrenalina dhe atmosfera festive që ofron dita e verës në Mallakastër. Era parë që vi në Mallakastër, domethënë që vi tamam me vizitu vendin se për t'kalu kam kalu, po u bëra kurioz lidhe me këtë aktivitetin që zhvilloha, që është interesante edhe. Hymë me motorave dhe erdhëm nga Tirana këtu. Si ju duket? Po si ju duket, mendoj që ja vleti rruga, shumë bukur. Ky organizimi tepër i veçantë, njerëzit shumë pozitiv, edhe that's it. Ju jeni të organizuar, sa motorista jeni sot? Ne ishim ja 7-8, jena grup shokësh, nuk është se kena një grup mirëfill motorrash, a kupton? Ishim jena çunat grup që kena motorra, shok, dush edhe i bëjmë ndaj trip lezetshëm shumë. Mrena Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, kështu ku kena kohë. Në Mallakastrë mbaruam, cili është projekti juaj i radhës? Dhe si ju ka ecur deri tashti? Projekti i radhës, Hajdut Pension, është prapë komedi. Normalisht do sjellim prapë premierën e pirë. Shpresoj shumë që të kemë mundësi edhe në për qytetet vogla si Mallakastra, Pallçi etj, po nuk pamë mundësi për qytetet e vogla, paktën ju presim pirë dhe Mallakastrën dhe Pallçin e tjerë. Kështu. Ndaj çon tjetër? Në këtë fest nuk kanë munguar dhe përfaqësues të pushtetit vendor dhe qendror, mes tyre kryebashkiaku Qerim Ismailaj dhe deputeti i zonës Klevis Jahaj, të cilët janë bashkuar me qytetarët për të ndarë gëzimin e kësaj dite simbolike. Koncerti me këngëtar live, aktivitete kulturore dhe gastronomia tradicionale kanë plotësuar mozaikun e kësaj feste duke krijuar një atmosferë plot ngjyra, muzikë dhe buzëqeshje.